Në ditën ndërkombëtare të rombëve, në qytetin e Fierit, përfaqësues dhe anëtarë të këtij komuniteti me pankarta në duar kërkuan të drejtat e tyre, duke ecur përgjatë gjithë bulevardit kryesor të qytetit e duke u ndalur përpara prefekturës së qarkut. Duke cilësuar veten si të diskriminuar ndër vite nga pushteti lokal, ata kanë kërkuar të drejtat e tyre, ku një prej tyre është legalizimi i tokës ku jetojnë dhe banojnë. Siç ka thënë zotëria këtu, kanë probleme me tokën. Në neni 501 që u ndan tokat, nuk u ndan në mënyrë të drejtë për komunitetin e Levanit, sepse u ndan në mënyrë të padrejtë. Dhe nuk kanë përfituar sakt si kanë përfituar të tjerë. Dhe ky është një problem shumë i madh që nuk e merr njerëj as pushteti vendor, as pushteti më i lartë nuk po e marrin parasysh. Kanë dërguar kërkesa tek avokati i popullit dhe akoma nuk ka marrë një rrugë zgjidhje ky problem. Na gënjejnë atje, ata të komunën. Jo hajde nesër, jo pas nesër. Ne kërkojmë tani që problemet infrastrukture, arsimimi, punësimi duhet të jenë në qendrën e të vëmendjes pushtetarëve. Pikrisht ky marshim vlen për këtë, është me një marshim paqësor që të vlej dhe të për teleshikuesit fjerak që të kenë më tepër vëmendje për komunitetin rom. Vetëm në qarkun e Fierit ndodhen rreth 30.000 rom, duke i quajtur Fierin kryeqytetin e komunitetit të tyre. Edhe pse Fieri ka qenë mjaft mikpritës për një pjesë të madhe të kësaj shoqërie, në ditën e tyre duan të sensibilizojnë dhe opinionin publik për t'i pranuar në rrethin e saj pa diskriminim.